Një moment i rënd emocional ka prekur shtëpinë e Big Brother VIP Kosova 4. Banori Labinot Rexha ka marrë lajmin e dhimbshëm për ndarjen nga jeta të gjyshit të tij. Ngjarje që e ka tronditur jo vetëm atë, por edhe banorët e tjerë të shtëpisë. Labinoti u shfaq dukshëm i shokuar dhe i prekur emocionalisht, duke shpërthyer në lot, ndërsa banorët i qëndruan pranë për ta ngushëlluar dhe mbështetur në këtë moment të vështirë. Pamjet u transmetuan edhe në kamerat e Big Brother VIP Kosova, ku ai ndau hapur dhimbjen e tij me publikun. Produksioni i programit, duke marrë parasysh situatën personale dhe humbjen e rënd familjare, mori vendimin që t'i lejojë Labinot Rexhës të marrë pjesë në ceremoninë mortore të gjyshit të tij, ku vendimi u prit pozitivisht nga publiku dhe komuniteti i fansave të formatit. Banorët e shtëpisë qëndruan pranë Labinotit deri në momentin e largimit të tij, duke e mbështetur emocionalisht dhe duke i dhënë kurajo përballë kësaj humbjeje të madhe personale. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.